Kërkesat e emisarëve ndërkombëtar për Kosovën dhe Serbinë tani më kanë edhe afate kohore. Deri të mërkurën palët duhet të tregojnë nëse e kanë pranuar propozimin ndërkombëtar. Në të kundërtën, janë paralajmëruar për sanksione. Arber Fetahu nga grupi për studime juridike dhe politike thotë se këto afate kanë për qëllim shtyrjen e palëve drejt dialogut. Këto afate janë kryekëpot presion edhe për Kosovën edhe për Serbinë që të kthehen në tavolinën e bisedimeve dhe të japin një lloj zgjidhje status quo që është shtresuar tash disa vite, por në anën tjetër edhe Bashkimi Evropian nuk ka qenë edhe aq aktiv që nga arritja e marrëveshjes së orit, sepse edhe sekuencimi i famshëm i hapave, edhe udhërrëfyesi rrotme për implementimin e marrëveshjes së Brukselit dhe orit, në farforme ka pasur një lloj ngjecie dhe nuk kemi parë një dinamik të madhe. Profesori universitar Abit Hoxha thot se propozimet e BE-s dërgojnë drejt qetësimit të situatës, por nuk janë të gjitha të varura vetëm nga Kosova. Besoj se këto tri kushte janë, si me thamë, çelësi i deeskalimit situatës në veri. Por do të thamë se të dy kushtet e para nuk varen ekskluzivisht prej palës të Kosovës, ndërsa pjesa e tretë varet ekskluzivisht prej Kosovës. Themelimi i asociacionit është fush edhe është detyrim ndërkombëtar edhe vendori Kosovës. Ndërsa deeskalimi i situatës ose ulja e tensioneve nuk varet vetëm prej Kosovës. Ndërkombëtarët kanë paraqitur tre kërkesa për tejkalimin e situatës në veri. E para ka qenë ulja e tensioneve, e dyta mbajtja e zgjedhjeve të reja dhe e treta kthimi i palëve në dialog.